Në përpjekje për të identifikuar qasjen e diasporës shqiptare për Shqipërinë dhe zhvillimet në të, një vit më parë qeveria nisi projektin e bashkëpunimit me Qendrën për Zhvillimet Ndërkombëtare të Harvardit. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryeministri Rama lajmëroi organizimin e të parë samit të diasporës për të konsideruar opinionet, vlerësimet, gjykimet dhe paragjykimet e mundshme në diasporë lidhur me Shqipërinë. Këtij qëllimi do t'i vinë ndihmë edhe anketa me diasporën shqiptare në Amerikë. Dhe mbi këtë bazë kemi vendosur të organizojmë një samit të parë të diasporës, ku do ftojmë njerëz nga gjithë diaspora shqiptare në Amerikë ose në Europë, njerëz me kontribute të kahershme, njerëz me kontribute të reja, njerëz të sferave të ndryshme, për të bërë një diskutim madh kombëtar lidhur me çfarë mund të bëjmë së bashku. Gjatë vizitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryeministri Rama mbajti fjalën e tij në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, e dyta brenda dy vitesh, fjalim të cilin Rama e cilësoi si një mundësi për të konstatuar evolimin që roli i Shqipërisë dhe politika jashtme kanë sjellë në imazhin e vendit tonë. Jemi vënë në kushtet ku na është dhënë mundësia të flasim dhe të japim kontributin tonë dhe jemi vlerësuar realisht për çka Shqipëria ka bërë në këtë periudhë kohë dhe për çka ne kemi kontribuar në këtë sesion kaq posaçëm, për faktin që përveç sesionit radhës u radhë akorde për agendën e zhvillimit të 15 viteve të ardhshme. Në samitin e OKB-s është diskutuar edhe për kartën globale, e cila sipas kreut të qeverisë do të nisë duke përfshirë në kurrikulën e sistemit arsimor një kartë vlerash, një kartë ku të gjithë fëmijët dhe më të rinjt të njihen me domosdoshmërinë dhe të kuptojnë domosdoshmërinë e respektit të fesë të tjetrit, të identitetit, të ngjyrës dhe historisë së tij.